Skënderbeut. Këtij atleti të Krishtit, aleatit të madh të Janosh Hunyadit, prijësit legjendar të Hungarisë, këtij vendi mik të hershëm të përhershëm të shqiptarëve, që unë e konsideroj atdheun tim të dytë. Gjergj Kastrioti Skënderbeu udhëhoqi me vendosmëri popullin shqiptar kundër ushtrive osmane, duke mos lejuar pushtimin e tokave arbnore prej tyre, por njëkohësisht duke mbrojtur dhe civilizimin e krishterimin evropian. Ai realizoi bashkimin e parë politik të princërve shqiptarë të kohës në Kuvendin e Lezhës në 2 mars të vitit 1444, që u hapi rrugë përpjekjeve dhe për themelimin e një shteti mesjetar shqiptar. Historia e sheshit me këtë emër nis me idenë time të ish me idenë time dhe të ish ambasadorit të Shqipërisë në Hungari, zoti Adhurim Resuli, dhe që më vonë u pasua me ceremoninë e datës 12 shkurt të vitit 2000, kur presidenti shqiptar i asaj kohe, zoti Rexhep Mejdani, së bashku me ish ministrin hungarez, dr. Jozsef Toljan, morën pjesë në ceremoninë e emërtimit të këtij sheshi me emrin Skënderbeut dhe të vendosjes së një memorandi për këtë qëllim. Më tej në këtë shesh, në datat e shënuara si ajo e vdekjes Skënderbeut dhe 2 marsi i lidhjes së Lezhës, janë zhvilluar ceremonitë përkujtimore të organizuar nga unë në cilësinë e konsullit të nderit të Shqipërisë në Hungari dhe nga ambasada shqiptare në Budapest. Ky bust që po inaugurojmë sot është i ideuar dhe sponsorizuar tërësisht nga unë me mbështetjen pa rezerva të bashkëshortes sime dhe tri vajzave e dy djemve të mi. Natyrisht, këtu nuk mund të lë pa përmendur ndihmën e madhe që më ka dhënë Bashkia e qytetit Eger, me kryetarin zoti Adam Mirkoski, nënkryetari zoti Attila Farko, Këshilli i Bashkisë, si dhe stafi përkatës. Kjo ndihmë përfshin miratimin e njëzëri të vendosjes së bustit nga Këshilli Bashkiak, lejet e ndryshme e dokumentacionit e nevojshme të tjera. Këtu vlen të theksoj se Bashkia e qytetit të Egerit dhe ajo e qytetit të Krujës, brenda kalasë së të cilës Skënderbeu luftoi për 25 vite me radhë kundër ushtrive armike, kanë nisur bisedimet për binjazimin e dy qyteteve. Vendosja e këtij busti madhështor në pragun e ditëlindjes së Skënderbeut që është data 6 maj, në këtë shesh të bukur të Egerit, këtij qyteti që ashtu si gjithë Hungaria shquhet mikpritjen e vet, do të kontribuojë në forcimin e mëtejshme të miqësisë së lashtë dy popujve tanë dhe marrëdhënieve dhe bashkëpunimit midis qeverive tona, vendeve të tona. Në fund, dua të shpreh falënderimet e mia nga zemra për Ministritë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë e Hungarisë, për Ambasadën e Republikës së Shqipërisë dhe të ngarkuarin me punë të kësaj ambasade, zoti Genti Bendo, për Bashkinë e qytetit Eger, për qytetarët e nderuar të kësaj bashkie dhe për pjesëtarët e diasporës shqiptare në Hungari. Në mënyrë të veçantë falënderoj kolegët e kompanisë sime, ku ndër të tjerë veçoj zonjën Hajnalka Avneta Hafuzi dhe Edith Kovaç. Po kështu, dua të shpreh mirënjohjen time për punën e çmuar artistike dhe me përkushtimin të skulptorit të nderuar zoti Julian Muçollari, si dhe të skulptorit të ndjerë zoti Agim Rada. Faleminderit. Kërkoj ndjesë pak për emocionet, boçanot i reflektit të.